Kristian Cena i akuzuar për vrasjen dhe zhdukjen e 16 vjeçarit Marie Glenn Jonah, një ngjarje ndodhur në vitin 2015 në fushkuqe të Kurbinit, rrezikon dënimin me burgim të përjetshëm. Kjo është pretenca që do të kërkohet nga prokuroria Lezhës pas konkluzioneve të depozituara në gjykatën e Lezhës nga prokurori Frances Ganaj. Vendimi do të jetë në duart e gjykatës në gjyqin ndaj Kristian Cenajt, ku trupa gjykuese e kryesuar nga gjyqtari Aldi Careco do të japë vendimin ndaj 31 vjeçarit Cenaj. Ky i fundit ndodhet në paraburgim pasi u arrestua në tetor të vitit 2022 me kërkesë të prokurorisë Lezhë. 16 vjeçari Marie Glenn Jonah u zhduk dhe ishte nëna e tij që ngriti dyshimin se pas ngjarjes fshihej Kristian Cenaj. Nëna të ndjerit do të deklaronte në vitin 2015 se personi i fundit me të cilin kishte qenë i biri ishte pikërisht Cenaj, një bashkëfshatar i tyre. Dyshimet janë se adoleshenti u vra për t'i marrë varsën e floririt dhe një orë Rolex që mbante në dorë. Ekzaminimet mjekologjore të kryera pas zgjedhjes së trupit të viktimës në prill të vitit 2022 identifikuan një dëmtim në kokë që dyshohet të ketë ardhur si pasojë goditjes me sende të forta që i kanë shkaktuar atij dhe vdekjen. Autori i dyshuar Kristian Cenaj mendohet se ka vepruar i vetëm për grabitjen dhe vrasjen e adoleshentit, konkluzion që është arritur nga prokuroria, e cila kreu disa hetime për ngjarjen. Kristian Cenaj ishte mbajtur nën vëzhgim pas zgjedhjes së kufomës së dekompozuar në rrugën e fshatit Adriatik të fushkuqes, për t'u arrestuar ndërsa po kthehej nga Italia në aeroportin e Rinasit, ku jetonte prej vitesh.